Amerikani i pari në lajme. Sfida e madhe ka sërtuar. Në nënvëzhgimin e rep dhe profesional të Alessio Vincit, Sonila Meqos dhe Samir Kodrës, si dhe nën moderimin e Artion Vretos, ky reality do të sjellë konkurrencë dhe gastari të vërtet. Amerikani i pari në lajme. Përmbledhja ditore nga hëna në të premte ora 18:40, vetëm në Agon Channel.